jetë një opozitë më të fortë ndaj qeverisë së Tiranës? Mendoj se opozita më e mirë ndaj gjithë janë shqiptarët e ndershëm. Ata thjesht kanë nevojë për të bashkuar dhe për të çuar përpara vendin. Faleminderit. Ky ishte bashkëbisedimi me median i presidentit të Republikës, zotit Meta, ndërkohë që kalojmë tani përsëri live me